Live from Tirana. Live from Tirana. IDG, kjo ishte asa the Wizkid në këtë duet të këndshëm që nëse po dëgjojmë tani në Top Albania Radio dhe kjo na ka sjell në pjesën e tretë të programit. Jemi me një të ftuar shumë interesant, emri i tij është Joni Vorpsi, ai përfaqëson organizatën PPNEA, e cila ka për qëllim mbrojtjen e mjedisit dhe ruajtjen e asaj që është e bukur në natyrën tonë shqiptare. Joni, faleminderit shumë që jeni në Top Albania sot. Faleminderit për ftesën. Si të kemi? Mirë, me aktivitet lart dhe poshtë, fusha dhe male, po mirë. kjo është perfekte. Unë mendoj që në gjithë punën që ju bëni ka dhe një aspekt shumë argëtues dhe shumë bukur, që është e para njëherë të thurit, e dyta pastaj të qendrit në vende shumë por shumë të bukura të Shqipërisë, se mund të vizitosh edhe për qejf, por besoj që puna që bëni ju lejon që të shpenzoni edhe pak kohë për qejf aty ku shkoni apo jo. Nuk është tamam ashtu, ashtu duket për herë nga jashtë dhe ashtu duket edhe për ne në fillim kur ishim sa në brendësi sa po futeshim, ishim vullnetar, po në fakt është shumë intensive dhe duhet kapësh gjithmonë kohën në teren dhe pak të ngel pjesa për qef, po normalisht krijohet koha dhe për argëtim. Jeni shumë vera tani në PPNEA? Aktualisht jemi 16 veta në organizatën tonë. Dhe keni pranoni aplikime, ka mundësi për njerëz që ta ndërsohen në një mënyrë apo një tjetër, që ta mbështesin organizatën ose gjërat këtij lloji apo? Po, sigurisht organizata jon ka mundësinë e vullnetarizmit, internshipeve apo dhe aplikimeve për punë në rastet e thirrja apo dhe propozime që vijnë vetë nga persona dhe në momentin që ne kemi hapësira dhe mundësitë. Patjetër që ata futen në brendësitë organizatës. Po ndërkohë rjeti i vullnetarëve është një nga bazat normalisht të çdo organizate. Kjo është perfekte, kjo është shumë mirë. Joni, çfarë lloj organizate është tamam PPNEA? Domethënë, unë vërpojë të jap një përkufizim nga ana ime në raport me mjedisin, që është sigurisht lidhja juaj kryesore, po si kanë qenë projektet tuaja ndërkohë dhe çfarë lloj qasjeje keni kështu tekstualisht kur i thon, në kontekst kuptueshëm nga ata që na dëgjojnë? Përshkrimi që bërë në fakt ishte shumë i saktë. PPNEA është një organizatë që merret me ruajtjen e jetës sekër dhe habitateve të rëndësishme natyrore. Pra praktikisht merret me studime shkencore të popullatave të rëndësishme të jetës sekër. Gjetja e arsyes se pse këto popullata janë në nivelin që janë, qoftë ato janë në rënje apo në rritje, dhe propozimin e masave ruajtëse, si që janë propozimet konkrete në teren apo propozimet ligjore apo masat e vendimmarrjes. Dhe në këtë pikë në Shqipëri janë përpjekur që edhe në kontekstin shtetëror të marrin ca masa për ta mbajtur jetën e egër aty ku duhet dhe për t'i dhënë mundësinë të çel, të vazhdoj të zhvillohet. Këtu ndoshta monitorimi kundër gjuetisë me radhë. A janë ndier këto lloj masash shtetërore në praktik, domethënë ju vetë si ti vetë si joni, po organizata po një lloj që monitoroni këto lloj aspekte të gjës. E keni vënë, e keni ndier këtë lloj rigjallërimi, domethënë ka një a ndodhën një herë që politika që shteti jon merr, e thon shkurtimisht, të kenë forcë dhe peshë reale në mjedis? Normalisht siç e the janë marr masa, por që këto masa të jenë sa më efektive, domethënë përveç pjesës së propozimeve ligjore, këto masa duhen zbatuar dhe në teren, që domethënë ligje ato institucionet dhe organet ligjzbatuese në teren duhet të jenë shumë të njohur me këtë aspektin ligjor dhe duhet të bëjnë zbatueshmërinë e tyre në teren. Nga ana tjetër, për të parë një ndryshim, qoftë këto masa kanë pasur një efekt pozitiv apo negativ, duhet një analizë e thelluar dhe duhet të kesh observime apo të dhëna nga momenti para se të vijeshin këto masa. Dhe fatkeqësisht këto të dhëna që quajnë të dhëna bazë, neve na mungojnë dhe nuk mund bëhet një krahasim nëse ka një përmirësim apo një përkeqësim. Po çështë e vërteta është që pavarësisht se është për shembull moratoriumi i gjuetisë, gjuetia e palishme vazhdon gati në gjithë Shqipërinë, në zonat bregdetare, në vendet e rëndësishme, është më e ulur në zonat e mbrojta normalisht, është goxha e kontrolluar, ka raste shumë sporadike, por në pjesën tjetër që nuk ka që nuk është zonë e mbrojtur, ka gjuetit të vazhdueshme që vjen në formë ilegale.
Pikërisht po. Eksakt. Danko tani do që ne të bëjmë një shkëputje të vogël, ne rikthehemi shumë shkurtimisht pas një spoti shumë shkurtër para kamerash edhe muzikës zgjedhur të Dankos në Live From Tirana për të vazhduar një bisedë të rëndësishme për një lloj të këndshme në raport me atë çka është jeta e gjerë në Shqipëri dhe me nevojën që ajo ka për të mbrojtur. Pas pak në Live From Tirana. Lionheart, u dëgjua tani dhe ne vazhdojmë të qëndrojmë Live From Tirana me Jonin, i cili po na flet pak për ndërhyrjet e PPNEA, e organizatës që përpiqet të mbrojë jetën e egrit në Shqipëri dhe mjediset e paprekura natyrore, dhe mbi punën e tyre të jashtëzakonshme të bërë këto kohë. Po të pisa dhe më përpara në përtej mikrofonit, Joni, a ke patur për shembull rastin të, sepse njerëzit e kanë gjithmonë qejf këtë ballafaqimin ton me kafshët e egra, sidomos kur gjojnë të treguar si histori. Të ka qenë njëherë që të takohesh, sa burra, kam thënë, të pish kafe me një kafshë të egër ndërkohë që ke shkuar në zona të ndryshme të natyrës shqiptare për të monitoruar ose për të parë një punë progres ose ku tiun. Në vendet që un kam rastisur me këto kafshë të egra që ne po flistim, fatmirësisht nuk kishte kafe, ishim territorin e atyre. Kështu që në kafe të isha unë i ftuar aty, isha në këmbë. Nuk të dha në një kështu në një karrierë. Vetëm një shikim, ka qenë në rast që kam pas ballafaqim me ujkun, çakallin dhe elprën, dhe aq mjafton është problem goxha i madh për ne. Si ka reaguar këto për shembull ujku që është një çik më potente se dy të tjerat, kafshë më territoriale. Rast, prej teja, apo? Rasti i ujkut, ne ishim në makinë fakt në atë moment, dhe thjesht na pa dhe vazhdoi rrugën, nuk është se as nuk pati kuriozitet shumë të madh, ndeti 2-3 sekonda dhe as nuk i iku i trembur, thjesht vazhdoi me vetbesimin e vet. Ishte i vetëm? Apo ishte? Po, ishte i vetëm. Okej, kjo është as më mirë, sepse sigurisht këto lloj ballafaqimesh ka dhe situata që shkojnë në mënyrë fatale, po një ujk i vetëm nuk është problematik. Kam përshtypjen. Në zakonisht janë ruan nga njeriu, ruan, nuk është se e sulmojnë, apo janë raste të ralla dhe pozita të caktuara pastaj, po, e vërtetë është. Kur vjen punat e vullnetare që keni në PPNEA, Joni, çfarë lloj angazhimesh u jepni atyre? Domethënë, sa shumë mund të ndihmojnë ata në këto në punën tuaj të përgjithshme, po veçanërisht në ato që ju keni objektiva kryesor në një afat kohor të caktuar. Në vullnetarët japin ndihmën e tyre gati në çdo fushë që PPNEA me, duke filluar që nga pjesa e letrave apo administrimit në zyrë dhe duke vazhduar me ndihmën e aktiviteteve, organizimin e aktiviteteve që kanë bëjnë me publikun e gjerë dhe duke vazhduar pashtu me aktivitetet në teren të tipit të monitorimit të jetës së egër, të vendosjes kamerave kurth, të monitorimit të llojeve të rrezikuara. Pra varet shumë nga koha që ata kanë për angazhimin në organizatë dhe nga backgroundi apo interesi që ata kanë. Ka njerëz që duan të aftësohen në përkthime apo disa duan që janë nga fusha e biologjisë, normalisht duan që të mësojnë më shumë për jetën e egër dhe vinë teren, pra varet nga backgroundi. Po objektivet e tani ishën për organizatës, a keni në momentin që ne flasim 2-3 zonat cilat për e monitoronit në mënyrë të kujdeshme, apo që ndihen të kërcënuara prej aktivitetet njërzor, si që ndronë qështje në këtë pikë? Zona që janë të kërcënuara për moment, që ne normalisht të monitorim në gati në gjithë Shqipërinë zonat e rëndësishme natyrore. Problemi kryesor tani me rrezikun që i kanoset zonave natyrore është ndërtimi i infrastrukturës green në brendësi këtyre zonave, pra ndryshimi apo urbanizimi këtyre zonave dhe rishikimi i zonave të mbrojtura, që është një proces që ka filluar dhe është në fakt drejt përfundimit në vendin tonë. Kur ballafaqohen pastaj edhe me politika shtetërore, gjetjet tuaja, sigurisht ka disa organizata që punojnë fort në këtë drejtim, kanë përshtypjen, ne kemi patur rastin të kemi përfaqësues të ndryshëm në Live From Tirana, duke u përpjekur gjithmonë që të krijojmë një hapësirë që ju absolutisht e meritoni në media, sepse është e rëndësishme. A keni vënë re mbështetjen e dur për shembull të asaj çfarë ju keni të gjetjeve tuaja, studimeve tuaja për aq sa mund të bëhen kur janë adresuar në institucionet përkatëse, nëse sigurisht nëse ju e keni praktik punë këtë gjë? Normalisht gjetjet tona
kanë një përdorim gjerë. Ato fillojnë të përdoren që për shpalljen e këtyre zonave të mbrojtura, për marrjen e masave të menaxhimit në zona të caktuar që mund të jenë të mbrojtura apo jo me një status mbrojtje, për mbrojtjen në rang ndërkombëtar, pra për dhënien e statuseve dhe njojeve ndërkombëtare, siç mund të jenë disa zona të vëshira në konventin Ramsar, mund të jenë zona Emerald e tjerë. Por jo gjithmonë ndodh që të merren parasysh, pavarësisht se ato janë të dhëna shkencore që duhen pasur në fokus dhe duhet jenë të parat që të merren parasysh kur bëhen ndryshime në zona shumë sensitive siç janë zonat e mbrojtura. Perfekte. Nëse ti ke një mesazh të fundit për ata qytetarë të cilët kanë shpesh herë dëshirë të kalojnë kohë të bukur, qoftë duke bërë një camping apo duke qëndruar jashtë, duke drekuar apo darkuar, ndoshta jo shumë, po dregat janë tipike që të shkosh për piknik në një zonë ku qelbërimi është aty, ku natyra është e paprekur. Edhe pastaj aq tipike është edhe lënia e gjithçka që njerëzit kanë përdorur aty, sikur ta kenë gjetur aty pa asnjë lloj meraku, dhe pa konsideruar fare që ky lloj xhesin vetvete shkatron natyrën e që ata e duan e shumë, dhe që janë njësëm nështë nga Tirana, nga Vlora, nga Fieri, nga kushet i ku, vetëm për të vatër e për të shijuar. Sa problemësh kjo gjë, Joni? Kjo mos kujtesi e përgjithshme e publikut kur shkon në këto lloj zonash? Po, problemi me rastet e vizitave të publikut në zonat e ndjeshme apo të nëcishme natyrore, varion, e them të sepse problemi fillon që nga ajo që përmënde, nga lënja e beturinave në këto zona, por në varësi të kohës, të vendit eksakt ku bëhen këto vizita piknike, mund të ketë një shqetësim akoma më të madh. Për shembull, mund të marrim rastin e periudhës së folezimit të shpendëve, nëse pran atij vendi ku një grup njerëzish shkojnë dhe duan që të kalojnë një kohë të mirë, mund të jetë një popullat të rëndësishme folëzuese e një lloj shpendi, mund të marrim. Ata kanë frikë të shkojnë fare detyra apo jo? Përveç saj mund t'i ndërprej, domethënë nëse aty bëhen ngrihen muzika të larta apo shqetësime të llojeve të ndryshme, dezja zjarreve, mund të rrezikojë mbarvajtjen e folëzimit të këtyre llojeve. Por normal ose kalimet me makinë është në nart për shembull, është argjinatura aty ka shumë shpend që folezojnë në nga ana kripores, lëvizja e mjeteve të rënda, tonazhit të rënd, për shembull kamionave apo makinave, nëse mund të kalojnë një shpejtësi dhe kryejnë një zhurmë të madhe, mund të shkaktojnë probleme në mbarvajtjen e aktiviteteve ekologjike. Joni, ne kishim për shumë kënaqësi që të patëm live from Tirana sot, edhe faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve për ftesën. Shumë suksese për PPNEA-n dhe për gjithë punën e shkëlqyer që ju bëni. Ne takohemi pas pak fare live from Tirana, mos e largoni. Live from Tirana.